Me shpresën që të premte në seancën e fundit për këtë sesion parlamentar, ku vendi do t'i jap dritën një shile votës së diasporës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka ngritur një strukturë të dedikuar për të mundësuar regjistrimin, administrimin dhe numërimin e votës nga jashtë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tashmë e ka ndërtuar strukturën administrative të posaçme. E kemi të organizuar në mënyrë të tillë që të përgjigjet të gjitha tyre elementve teknik të zhvillimit të votimit nga jashtë, duke nisur nga procesi regjistrimit, i administrimit të votave dhe i nxjerrjes së rezultatit. Me kalimin e topit në fushën e KQZ-s, komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi i garanton partitë politike për transparencë përmes një procesi që sipas tij nuk do të lërë vend për dyshime mbi manipulime të votës së diasporës. Jo vetëm shkaqe, po edhe pretekse nuk do të kemi palët për të kontestuar procesin e votimit nga jashtë. Ofrojmë të gjitha garancitë për sa i përket për sigurinë e procesit të votimit, të numërimit të fletëve të votimit, të nxjerrjes së rezultatit zgjedhor. Por roli i politikës për Celibashi nuk duhet të përfundojë me hartimin e akteve ligjore. Kryekomisioneri kërkon ndihmë edhe në ndërgjegjësimin e votuesve emigrant. Ky është një proces shumë i vështirë. Ne kemi probleme të edukimit, informimit dhe të ndërgjegjësimit të votuesve që jetojnë brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Aq më shumë do t'i kemi, kjo do të jetë më sfiduese për ne, për rastin e votuesve nga jashtë, por natyrisht që do duhet dhe institucionet të tjera apo aktorë të tjerë të angazhohen në këtë proces. Kuvendi i Shqipërisë, partitë politike, se ato kanë interes të drejtë për drejtë në këtë proces. PD dhe PS kanë rënë dakord në nivel politik për votën e emigrantëve. Palët më në fund janë dakordsuar që emigrantët të regjistrohen në zgjedhje, mjafton të kenë një adresë të përkohshme ose jo, janë apo jo rezident, pikë që më herët i ndante. Regjistrimin sipas propozimeve do ta bëjë KQZ, ndërsa do të jetë kjo e fundit që do të dërgojë fletën e votimit tek emigrantët. Më pas fleta e votimit e plotësuar ridërgohet me postë private brenda ditës së zgjedhjeve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku edhe votat numërohen. Sipas propozimeve, diaspora nuk do të ketë një zonë të dedikuar në parlament, por vota do të shpërndahet në qarkun ku kanë jetuar më parë.